Spartak ngjela u shpreh. Me ndërtimin e portit të Durrësit, çfarë do kemi? Do kemi rritje rrogash. Dhe me përfundimin e tij do hym në Europë. Do ndodhi apo s'do ndodhi kjo gjë? Dhe mos harroni, e ka marrë dorë Amerika. Pse do ta bëj Sani Berisha? E mora vesh. Të lutem, ato janë potenca intelektuale që ka një perspektiv, pa tjetër edhe një përfitim. Po aqë shumë më tepër përfitojmë ne. Këtë duhet i kuptojmë. Na mytën e për ekran disa naiv që na dalin edhe na bëjnë që kur dim, po nuk janë pra. Ne, si shtet, kemi qenë të lodhur, sot po dalim në një bot dhe për, aman po përplasemi me realitetin, i cili, faktikisht, për ne, në kohën që po jetojmë, është pozitiv. Askush nuk e ka shatën nga goja për t'ja dhe në tjetëri. Duhet të punosh të fitash. Mjekuim, po t'i thuash kemi me hangër bukë, dhojnë. 4 makina kanë, 5 makina kanë dëshmija. O, ta mëshën, që e kanë mutur komplet trotuaret. U s'kemi, thët, me hangër bukë. Milioner janë. Edhe po të shkosh në disa restorante, nuk shikon vlerat që janë me shkollë të hajë një drek, po shikon kategoritë të tila. Që se kanë problemi 100.000 lekshin me hangon një mizdi. Ora, me që jemi të urshimi, mos keni ngrënë gjë, mos keni ngrënë gjë juve gjizë me vajullini? Na, po. Shikon që gjithë? Po, po, je original. Sepse tjerët kërkojnë mishin. E se do mose, ti ka njësur, mirë. Pra, gjela u shprej me ndërtimin e portit Durrësit, do kemi rritje rroge. Kjo s'ka mundësi, me kam u pa vakike, po. S'ka mundësi, ha? Ja. E tha me përfundimin e ti, tha, se kjo është më e bukra. Do hymë në Europë. Kore, dija jo, por e dhe, se qa dhe bëhet mas në sani. Shqe ditur, Spartaku është, do më dhe, qiko, që mendimi keni? Nuk o mërmenja. Sta mërmenja, më regull. Nuk e besoj. S'ka shanse, e? Sa ndërtimet jenë bënë këtu, në s'ka pas asë gjithë, asë nëse, nuk e besoj. Do akord jam, rritë, rritë, ne jemi, tani jemi keqë. Punë s'ka gjë, jo. Punë s'ka gjë s'ka. A, gjë fare, ja. Si gjukoni jo si qytetarë? Mos harroj ka marrë në dorë Amerika, ha? Tamam ka gjukoni. Tamam, ha? Po, si do ndodhë gjurë? Po, apem me në punë, po, apem me në punë. Do hapen, ha? Po, të vinë të uaj. Të vinë në të shpitë mira atje. Dhe. Po, se porti do bëhet gjigantë. E, po, po, po. Aq. Shumë mirë, lajmi mirë është. Ku po shkoti? Në. Shkoj, me shlirë pa. Të respektet. Vallahe, po, po që kemi asë një besim. Asë një besim, e? Asë një besim. E ka marrë dorë Amerika, ta tini. Po. Po e mori Amerika e bënë. Po e mori Amerika, na jemi dhe akord. E pra? Po aja, dhe me thonë, kur ta kosh me një të fort, diçka jemi të fort. Spartak Ngjela kur fletë? Po. Në të shumë të në rasteve. Thot të vërtetën, apo? Valla të vërtetën. Të vërtetën. A, bashkë të vërtetën. Bashkë të vërtetën. Si gjukoni juve si qytetare? Si qytetare ne duam rritje rroge dhe të na ishën të... Pensionit. Të pe... Pensionit, po. Pensionit, me 100.000 lekë. Pension, që dhe... Se unë jam në punë, punoj, po duat që të më rritet rroga. Si qytetare që jam. Dhe për gjysate. Zotëria, si mendon? Zotëria, duhet, kaske vjetër politike duhet shkatru. 32 vjetë pushtet, që banë? Pra, duhet të drurë kjo qeveri, thonë juve? Të gjitha qeveri, gjitha politikanë, të këtë peskokat në të vejnë të rinjë, të tërë politika. Kam për interese dhe ta. Popli, zdo me dy për popli në të. Gurris popli, të mërë popli. Që e ka marrë dorë Amerika? E ka marrë dorë Amerika që është në portit duksë? Po të Amerika për prinsë e kadrore për filtu. A pra? Po nuk s'ka drejtësi, po s'pa drejtësi, s'ka shqipi. Si tjetë me e mira, le të bëhet për popullin, se ne nuk dim të flasim për politikë, të ashti. Po si tjetë me e mira, bëhet për... Bërin karriket e veta. Rriti dhjon në këtë në s'ka. Qa mendimi keni? Po, pa tjetë është që të Spartaku mund tjetë. Spartaku njeri ditur për mrapsht. E ka marrë, jo, pa e ka marrë dorë Amerika, të shimë, bjen keqë. Pa të shofi një. Se është për mrapsht Spartaku? Jo, marrë mrapsht, marrë mrapsht. Marrë mrapsht. Ora, Spartaku, mos është sigur Spartaku dhe filmi? A që fort? Fort i njason. I njason, e? Se pas me një stibile së është edhe me zote. Edhe me zote. Po, Spartaku në film përdor dhe shpat, kjo që përdor? Kjo fjallin e ka shpat. Ka fjallin e shpat.